Ju merren pasi ngriheni nga krevati, kini kujdes. Kjo është sëmundja nga e cila rrezikoheni. Ndjenja e marramendjes pasi të ngriheni mund të jetë një parashikues i demencës, ka zbuluar një studim. Kjo shkaktohet nga hipertensioni ortostatik, një formë e presionit ulët të gjakut që ndodh kur ngriheni. Demenca nuk është një sëmundje specifike, por në të vërtetë është një grup simptomash që prekin aftësinë intelektuale dhe sociale në mënyrë aq të rëndë sa të ndërhyjnë në funksionimin e përditshëm të personit. Ekzistojnë shkaqe të ndryshme të demencave dhe sëmundja Alzheimerit është shkaku më i shpeshtë i tyre. Studiuesit në Universitetin e Kalifornisë zbuluan se njerëzit që kishin këtë problem kanë të ngjarë të preken nga demenca. Rreziku ishte më i lartë për njerëzit që kishin rënje të presionit sistolik të gjakut, jo diastolik. Ekspertët ndoqën më shumë se 2000 njerëz mbi moshën 70 vjeç për 12 vjet për të parë se si kjo gjendje ndikon në rrezikimin e demencës. Studiuesit sugjeruan se mungesa e përkohshme e rrjedhjes së gjakut në tru mund të bëjë që funksioni njohës të bjerë me kalimin e kohës. Presioni i gjakut shkruhet si dy numra. Numri i parë është presioni sistolik. Ky është presioni që arteriet kur zemra rah dhe i mbush ato me gjak. Numri i dytë është presioni diastolik, që është presioni në arteriet kur zemra mbështetet midis rahjeve. Kur një person që është ulur apo shtrirë dhe ngrihet, trupi duhet të punojë për të përshtatur me atë ndryshim në pozicion. Nëse trupi nuk arrin të shtyjë gjakun lart dhe furnizon trurin me oksigjen, presioni i gjakut bie dhe një person mund të ndjejë marramendje. Hipertensioni ortostatik, OH, i quajtur dhe hipertension postural, është termi i përdoru për të përshkruar këtë, ndërsa njerëzit plaken arteriet e tyre kryesore bëhen më të forta, gjë që do të mund të thotë që qarkullimi i gjakut nuk është aq optimal sa dikur. Mendohet se kjo mund të jetë arsye pse problemet si OH kanë tendencë të jenë më të zakonshme tek të moshuarit. Problemi mendohet se prek rreth 5% të njerëzve më të rinj se 50 vjeç dhe deri në 20% të njerëzve të moshës 70 vjeç. Vetëm rreth 2% të prekurve vuajnë nga simptoma serioze të tilla si marramendje, shikim të paqartë dhe të vjella.